Në shtypin shqiptar të viteve 20-30, ndriçon edhe pena e fuqishme e Ferit Vokopolës, një prej figurave poliedrike të kohës. Ai ishte politikan, ekonomist, teolog, poet, filozof, eseist, poliglot. Më 28 nëntor 1912, Ferit Vokopola e firmosi dokumentin e shpallit të pavarësisë si delegat i Vlorës. Më 1914, bëri pjesë në ekipin e Ministrisë së Buqësisë të qeverisë së Durrësit. Pikërisht në këtë kohë, ai hartoi kriterin e përkthimit dhe të komentimit të Kuranit. Më 1919, boton fluturimet e shpirtit. Në Kongresin e Lushnjës zgjidhet sekretar. I frymëzuar nga kjo ngjarje historike, ai shkroi himnin e Kongresit të Lushnjës. Por në këtë vit botoi symbyllërazi me ndërrime. Gjatë periudhës 1920-1928 u zgjod deputeti Vlorës, kurse gjatë viteve 1928-1939 deputeti Beratit. Pikërisht në këtë kohë, në bashkëpunim me Sali Vuçiternin e të tjerë, ai bëhet një nga organizatorët kryesor për themelimin e komunitetit musliman shqiptar dhe jep një kontribut të ndjeshëm për ngritjen e medresesë së përgjithshme të Tiranës. Me 26/10/1927 deri më 10/5/1928, Ferit Vokopola mbuloi postin e ministrit të buqësisë në qeverinë shqiptare. Me pushtimin e Shqipërisë nga Italia, Ferit Vokopola u tërheq nga jeta politike dhe administrata shtetërore, duke i kushtuar krejtësisht aktivitetit fetar. Në këtë kohë, themeloi në Tiranë organizatën fetare Drita Hynore, që pati si organ të vetën revistën Njeriu, e cila doli rregullisht nga koriku 1942-shit deri në qershor të 1944-s. Në këtë revistë ai botoi një pjesë të shkrimeve të tij, ku shquhej në mënyrë të veçantë poezitë e tij simbolike me tekst filozofik. Duke qenë njohës i mirë i mistikës islame, ai e përçon këtë frymë pothuajse në të gjitha poezitë e tij. Kjo frymë ndihet sidomos në veprën e tij poetike Gjëmimi i Tomori. Stili i tij është joshës, gjua plot figura, metrika e respektuar. Figurat e përdorura në poezinë e tij kanë karakter simbolesh, gjithmonë brenda botës së madhe të islamizmit. Pushteti komunist e Burgosi. Në qelinë e Burgut nuk ra as në dëshpërim, as në pesimizëm. I bindur në pikpamjet e tij islame, ai u dedikua përkthimit të Kuranit, punë të cilën e vazhdoi 10 vjet. Kjo vepër, me vlerë, ruhet sot në dosjet e arkivit personal të familjes Vokopola në Durrës. Kur doli nga Burgu, ai gjeti rreth e rrotull mjedise të tjera, larg lirisë së fjalës e të mendimit. Kundështar deri në armiqësi ndaj fesë. Në këto rrethana, duke zotëruar gjuhët orientale, ai u afrua Institutit të Historisë bashkëpunëtor, duke kaluar vitet e pleqërisë si përkthyesi dokumentave nga Osmanishtia.